buzull, se i ka ik Stenaldo. Ti je kështu, ti je kështu komentatori. Komentonte gjithë shpinë, vetë ishte më i miri. Mire, i ka hum busulla, busulla këtij ishte Stenaldo, i ka hum këtij, nuk po di me kë me u marrë. Ai e komandonte, e Po kishte qenë Stenaldo këtu dhe ta pyesje, do të thoshte lëre Mirin, lëre Selinin se s'e ke me ato, e ke me ata që je nominim, se nesër vendoset do rrish a s'do rrish në shtëpi. Dhe ti dole atje pe parashutën dhe the, Ua, fika ma shpine, e unë nga ky, kaq, një fjali. Merru me atë, po që qepi o ti. Fiks, fiks, Shëndritit, me Shëndritin e ke o mani. Me Shëndritin e ke. Po s'jam tu të mësu tashi për këtë lojë, se ke 100 ditë kur s'e ke mësu. Po, më fal. Ti ishe për të mësu, kishe mësu mujin e parë, jo mas 3 mujësh. Bravo Disa. Foli. Je je qepur te kjo lojë që ditën një mas situatave të tjerëve. Foli kërkërri. Mos u merr me situatat e tjerëve se nuk të shpëton. More situata jemja ke se kesh i përfshi me ty. Po ti the, ti po të them dhe një herë, ti më thua mua që vendose se ke frikë atë, po, ça ndodh tashi? O mal kërkërri, ta nxorri dhe Stenaldo dhe Nikol, kërkërri. Kujdes. Kërkërri, me atë kërkër, po vetëm ti ke ngel. Qysh e nxorre ti Stenaldon? Tu e nxjerr keq në publik? Ma keq sa e ka nxjerr kjo s'e ka nxjerr kush. Dhe nuk e nxorra keq, siç thot ai e nxorra në vetvete. Jo keq, e nxorra në vetvete. Ndërsa ti nuk është se ke në i kështu, në i specifik si njeri, je shumë bosh. Edhe nuk kam plan me të nxjerrë në vetvete, se s'ke ça tregon edhe me dash. Kupton? Përveç asaj bum, pa, pa, bum, pu, pa, pu, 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 që si është ajo se bëj të. Fiks. Foli kërkërri. La fjalë kërkërri. Kërkërri, ta thash dhe herë. Është aq e aftë sa të nxjerrë një version tëndin si lëpirës. Tani ti je lëpirës. Nga mal ta kam thonë je bë fush gropë. Nxjerrë. Kështu që Nxjerrë atë versionin tënd. Shko aty te grimi, bëj çik muhabet me Brikenën, se të kanë ikë gjithë ato që nejte. Dhe kaq. 100 ditë s'ishe fut herë në grim. Por e shof, domethënë, ku ikën ajo, ikën dhe ky. Po pa le ajo tjetra që e kanë ngju 700 herë këngën e malit edhe, mali kënga jote, mali, po. mali. Tash qyqa, është një këngë e re. Unë jam fans, mu më pëlqen shumë kënga malit, realisht. Ti po rri me njerëz, domethënë ky që është mbajt për vërtetësi, po pranon një falsitet vetëm që të rri dhe ca ditë shtëpi. Rri mor i vërtet. Rri i vërtet. A do me nejt si mal, rri si po, mal. Mas pakti, personi që mas pakti kom pas sene këtu, ka qenë Brikena. Po pse u kujtove tashi? Pse u kujtove tashi me nejt me atë? Se je vetëm. Me dikën kam me folë më, ç'a problem? Prandaj flet me Brikenën se I bie që ti je interesaxhi. Që ti deri po kur kishe Stenaldon Po që të jenë o njerëz? Je këtu. Po nuk i kum ndrru kurrë njerëz e mi. S'janë ma aty. Çka kam me bo? Tash kam me fol me dikë. Po ti ishe gati që të shtonte Selin me Mirin more. Ti që luftën e ke pas me këto siç thu, po. pranove që të shkosh në intervistë vetëm që të dalësh në një kohë televizive. Kisha debatu me ta, ça problemi? Ore nuk ishe ti, ishin ato moderatorët. Ato do të bëshin pyetjet që doshin ato. Njerëz, a jena qëtu? A jena në shpi? A u kujtove ti që jesh, a je ti në shpi? A je në shpi, se s'të kemi pa deri tash. Nuk kemi pa. Ça thu?